Sot e Gjufi, ju e përmënda edhe paraprakisht në deklaratën vjetore të ministrit Hasani, u tha dhe u pranua, konfirmuar publikisht, ashtu si edhe homologu i tij grek, që ka negociata, po përdoren të gjitha kanalet e komunikimit dhe po investohen palet seriozisht në të drejtim. Tani po ju pyes, nëse ka negociata, a do duhet të bëheshin që ne mos ta humbisim shansin e këtij vjetori që e prisim aq shumë, pra a duhet t'i paraprinim? Nuk jemi të vonuar dhe pse tani? Ne i zgjidhim problemet që shkaktojmë vetë në in extremis. Dhe çdo zgjidhje në in extremis gjithmonë është një zgjidhje e keqe. Dhe ne kemi përvojë të tillë. Unë kujtoj rastin e 5 qytetarëve shqiptar me komsi grek në vitin 92 që u arrestuan apo jo, me një, po them, me një veprim reaktiv të qeverisë së kohë. Dhe u detyruam ta zgjidhim atë problem politikisht, ashtu zgjidhe ai, u liruan ata, dhe ndërkohë ne nga ai moment, po themi, politika shqiptare ka qenë gjithmonë në pozita mbrojtëse, ka haruar probleme kardinale që kemi ne me shtetin fqinj grek, probleme që për një shekull e ca nuk janë zgjidhur akoma, dhe që takojnë agendës tonë. Dhe mi marrë me agendën e shtetit tjetër. Do me thënë, duke lëshuar aty, duke lëshuar këtu, duke bërë dhe një traktat të miqësisë që u bë me njerë mas këti incidenti që ndodhi me 5 qytetarët tanë, minoritarë, një traktat dhe i miqësisë i cili nuk reflekton fare realitetin e gjërave, ndërkohë që kanë gelur thashë çështje të mëdha, ligji luftës, çështja çame, çështja kufirit. Që duke në kontradiktë të plot me këto traktate. Po pikërisht. Gati në absurditet. Kështu që unë jam pesimist për këto zgjidhjet politike, se e di që do jenë gjithmonë zgjidhje në tërheqje, të një ushtrie, imagjinoni, një ushtri tërheqje që kërkon të bëj paqe, sigurisht do lëshoj.